Përshëndetje, shikues të nderuar. Mbra, me kom postu një video që flet për vjezimin e rrugës. Edhe titullohet vjezimi rrugët gjatë natës. Edhe ju keni pa që edhe filmimi jo bu gjatë natës. Dhe ju përshikoni që rruga tashme ka vija ansuret e vendosura. Kjo është diçka shumë e mirë, sepse në këtë mënyrë të gjithë pjesëmarrësit në komunikacion, sidomos në rastet e mjegullës, në fakt në gjuhën angleze, kjo vija ansore që ju shikoni quhet vija e mjegullës. Fog line. Via e mjegullës. Edhe, tamam, është bërë jo thjesht që rrugat e duket bukur, por faktikisht në qovë se ka mjegull, ti e kupton ku është cepi rrugës. Dhe më thënë, kur jetë ti duke i dho veturës, qovë në djel, qovë natën, qovë në mjegull, e kupton ma mirë ku është cepi rrugës, ose ku është qoshi rrugës. Edhe, nuk janë për hjeshi, nuk janë për thjesht për ta zbukuruar rrugën. Edhe pse një rrugë e cila është e vjezume siç duhet, duket më mirë. Por siç po shikoni, kjo është bu. Më sa duket këto pjesët ne tani po shikojmë janë bu gjatë kohës me dritë. Por tani do të arrijmë në atë pjesën kur kam bu filmimin atë mbrëmje. Para 3 net, 2 net, 3 net duhet të jetë. Dhe ju do ta shikoni rezultatin e punës natën. Sepse janë disa punë që mund të bëhen natën, por janë disa tjera që nuk duhet të bëhen natën. Pikë. Dhe ju tani edhe rreth 300 metra, 300-400 metra do ta vreni, se përse janë disa punë, për shkak siç është vjezimi i rrugës, që nuk duhet të bëhen natën. Për shkak këtu mungon majtas, mungon. Nuk e di pse nuk e kanë vendosur aty majtas. Por shikojnë tani këtu të kthesa qarë ka buva ki. Edhe dikush mund të thotë, po hajtë bre se thjesht vija jonë, mos në aljallës. Okej, vija jonë. Por shikojnë rezultatin e punës së natën, ja. Dhe më thotë. Dhe sinqerisht për javë thamë, që vjezimi ndoshta është pjesa më e rëndësishme e një rrugë. Përveç asfaltimit, përveç bazës dhe asfaltit që duhet jetë, por edhe vjezimi ka një rëndësi të jashtëzakonshme. Prandaj, ju që jetoni në Perëndim, e dini që atje ndoshta me lyp me ditët tona nuk mundi me gjetë një rrugë të pavjezuar. Edhe çdo rrugë që vjezohet, vjezohet në mënyrë profesionale, edhe botë si që duhet. Pra ndaj bona edhe atë video që thash me vjezimi rrugëve natën, dhe më thonë është diçka që nuk bëhet, nuk mund të, sepse duhet të ishen, sepse para se të bëjnë vjezimin, firmat që merën me këtë punë, ato duhet t'i vejnë shenjat dhe, e caktume, ku duhet të kaloj via, dhe janë shenjat thjesht pika buje, të vugla. Dhe ato duhet me konë gjenje shumë të mirë për mi bo, njerë për mi bo, bojnë me meter, bojnë me litar, me, dhe jo vesh hajtë shkele shko. Pra ndaj, mendoj që nuk kanë bo një punë të mirë si duhet. Okej, okay, nuk po fajsej punëtorët, se unë e di që ata ka nevoj për një rrugë, duhet për mi ushi familjen e vetë, për nga nga tjetër është edhe kjo, puna duhet më bëtë qështë duhet. Jo shkele shko. Nuk jetë i vizatu këtu vizatim në klasë të parë, sinqeresht. Për shalë, unë jëmë, për shalë, në qoftë që këta do të kishin qenë të kontraktum nga firma Lika 3, nuk kish pas shonë ca mi au pranue qatë farloj vjezimi. Shonë ca teorike s'ka.
që firma Lika 3 për shkak si firmë serioze për ndërtimin e rrugëve, më jau pranuar se ato farlloj zhgarravinash, në mënyrë absolute jo. Sepse sa do një rrugë të mirë ta bësh, në qoftë se Viezimi është skandaloz, nuk krahasohet me këtë, për shembull, në qoftë se një vajzë që do më shku nuse, shkon edhe me bugrimin të një profesionaliste që jep paret për atë punë dhe ja bën një grim skandaloz, a është e pranueshme jo, në mënyrë absolute, s'ka shanse. Mos flasim pastaj për Viezimin e rrugëve, që është për jetë ose vdekje. Kështu. Besoj ju që sidomos jetoni në Perëndim, kuptoni më mirë për çfarë kanë fjalën. Edhe sigurisht që ajo pastaj. Karencinë vetë Viezimi. Okej, mish. Shumë faleminderit. Respekte. Ciao, ciao.